Në ambjente të gjamis Shabania Shari, në qytetin e Skenderajt, pëmbahet kursi mësim besimit për fëmijët e kësaj komune. Ndonë se ende shumë të vegjël, për kjo nuk po i pengon as pak këta fëmi që të mësojnë për edukimin dhe kulturën fetare. Për kushtimi i tyre është tejet i madhë, ku me shumë vëmendje ndëgjojnë dhe mësojnë për besimin në Zotë. Hoxha që ligjeron në kursin e mësim besimit, Elbasan Zani, thot se po e japi nektarin më të mirë të mësimeve dhe kulturës fetare islame, e cila do t'u shërbej fëmijëve gjatë gjithjetës së tyre. A i Madjena tregon se si e mori këtë nismë për të formuar një kurs të tilë. Ideja për të mësuar fëmijët në mësim besim fetar islam, ishte një kërkes e këshillet e bashkësisë islame në Skënderaj, pra njëra prej agendave të aktiviteteve të këshillet e bashkësisë islame në Skënderaj është edhe mësim besimi për nxënësit që janë pra në një mosh parafërsisht prej 7 vjet deri në moshën 15 vjeçare. Andaj unë si imam i xhamisë Shabania Shari në Skënderaj, pasi që kemi marrë këtë urdhër nga këshillet e bashkësisë islame, e kemi pranuar me gjithë dëshirë dhe kemi filluar këtë kurs intenziv veror, pra që do të jetë 2 mujor, ku do të ketë brenda këtij kursi gara të ndryshme, do të ketë aktivitete të ndryshme fetare, kulturore, ekskursione, edhe pastaj në fund do të dekorohen të gjitha ata që kanë qenë nxënësit më të zellshëm brenda këtij kursi. Gjatë këtij kursi intenziv veror, qëllimi kryesor i Këshillit të Bashkisë Islame dhe i yni personalisht është që t'i frymëzojmë në katër elemente kryesore nxënësit tonë. Elementi i parë është edukimi fetar, pra besimi në Zotin një, një element që është duke munguar në një pjesë të madhe të rinisë. Elementi i dytë është futja në zemrët e tyre dashuria për Adhejun dhe kumbin tonë, dhe jo rastësisht edhe xhamia jone ka emrin Shabania Shari, pra një emër i madh i heroit ton, babait të komandantit legjendar Adem Jasharit. Pra Shabania Shari, përveç që ka qenë abdhetar i madh, ai ka qenë edhe një hoxh i cili ka përfunduar me tepin në fshatin Rrezall. Andaj qëllimi, pra njëra prej qëllimeve tona është që ta fusim në zemrat e tyre atë dashurinë për vendin e tyre, për kumbin e tyre. Elementi i tretë që ne dëshirojmë të fokusohemi tek ta fëmijë është që të ta të mbretëroj respekti për prindrit e tyre. Një element që është më të vërtet duke munguar në shoqërinë tonë, andaj ne mendojmë përmes xhamive tona, përmes mësim besimit, që t'i edukojmë ata në respektin ndaj prindërve, dhe ne u themi atyre gjithmonë se pas adhurimit ndaj Zotit, me të vërtet vepra me dashur tek Zoti është respektin ndaj babës dhe nanës. Dhe elementi fundit i katërt që ne dëshirojmë ata t'i edukojmë në këtë frymë është që t'jenë nxënës të zëllshëm në të gjitha shkollat ku ata prezentojnë, pra të jenë lider të të ardhmes, sepse fjala e parë që ka zbritur në Koranin familjar është lexojmë së studiojmë me emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Mes tjerash rrëfen se interesimi nxënësve është mjaft i madh. Interesimi i fëmijëve për këtë kurs veror ka qenë jashtëzakonshëm, andaj ne kemi formuar e kemi rregulluar një klasë, mirë po për shkak të interesimit të madh, ajo klasë pra është e ngushtë që t'i zëj gjithë këta fëmijë dhe ne do të detyrohemi që në vitin tjetër ta zgjerojmë këtë klasë pra për arsye se interesimi për t'i marrë këtu edukata dhe këtu vlera fetare, kulturore, adhëtare është me të vërtetë shumë i madh. Deri tash kërkesa pra për të regjistruar ka qenë 40 fëmijë, mirë po për shkak të kushteve dhe klasës që kemi, ne i pranojmë vetëm 30 deri në 35 fëmijë. Dhe mosha e tyre varion prej 7 vjeç deri në 15 vjeç. Të punosh me fëmijë është një ndjenjë shumë e veçantë, madje sipas Elbasanit, kur është në shërbim të arsimimit dhe të edukimit të gjeneratave të reja. Është një ndjenjë e papërshkrueshme, ndonë se une me titull jam doktor i shkencave islame, mirë po kam punuar me grupet e ndryshme të gjematit,
Pra prej atyre që janë në mosh më të rritur deri në 70 vjeç, pastaj 40 vjeç e kështu me radhë, mirë po të punosh me fëmijët është me të vërtet një ndjenje veçantë, kur ti beson fuqishëm se nesër ata, për shkak të edukimit që ti u jap atyre, për shkak të këshillave që ti u jap atyre, ata frymojnë dhe jetojnë përmes nën hijen dhe nën çatin e këtyre këshillave që ua kemi jap në këtë kohë. Edhe për kundër faktit që kanë ndjekur kurse të ndryshme, si pas Hoxhë Elbasanit, fëmijët shprehen se ndjehen më së miri në këtë kurs. Ndërsa përveç mësimeve, ata janë të lirë që të shprehen edhe për mundimet që i kanë, e ku zgjidhjen më të mirë mundohet t'ua ofroj pikërisht Hoxhë Elbasani. Fëmijët që vinë tek ne janë të lirë të flasin gjithçka, të shprehen në mënyrën siç ata dëshirojnë. Dhe ky kurs pra është formuar me një vullnet të lirë prej secilit prej nxënësave. Secili është i lirë që të vi këtu, të shprehet në formën siç dëshiron dhe ne komunikojmë me ta jo vetëm në aspektin fetar, mirë po komunikojmë edhe për problemet e tyre brenda familjes, edhe nëse atëherë kur ata nuk i respektojnë prindërit e tyre, ne komunikojmë me prindërit e tyre dhe së bashku me këtë trekëndsh të fuqishëm, pra huaj, prind, fëmijë, mundohemi që ti prakti përmisojmë këto plasaritje që mund të ndodhin brenda familjeve. Ne mendojmë që pas përvojës që kemi me mësim besim, të gjithë fëmijët të cilët kanë qenë për kurse të ndryshme deri me tani, dhe nuk është vetëm një, por një pjesë e madhe e fëmijëve, mos thënë pjesa dërmuese, mendojnë që kursi intensiv veror, të cilën ne po e mbajmë tani, është prej kurseve më të bukura, më të mira dhe më të ndjeshme sesa kurset e tjera që janë të shkencave të tjera. Ndonse ne ata nxisim gjithmonë që të mësojnë edhe në shkenca të tjera. Mirë po ata mendojnë se veten shpirtërisht e ndjen më mirë pra në këtë vend ku jemi këtu sepse janë të lirë të mendojnë, janë të lirë pra dhe marrin edukata që nuk i kanë dëgjuar as në për shkolla dhe nuk i kanë dëgjuar as në për kurset e tjera verore. Kjo lëndë mësim besimit duhet të futet në shkolla publike, sipas Hoxhë Elbasanit, pasi që kjo lëndë do të përmirësojë edukimin e fëmijëve dhe do t'i mbajë larg problemeve që po ndodhin vazhdimisht në ditët e sotme. Mësim besimi në shkollat publike ka qenë një kërkesë kahmotshme e Bashkësisë Islame të Republikës së Kosovës, mirë po ja që nuk ka hasur në një përgjigje pozitive deri më sot. Ne mendojmë që futja e lëndës fetare në përshkollat publike është e domosdoshme, duke e ditur se çfarë dukurish negative jemi duke i parë çdo ditë në përshkollat tona, prej drogës, prej alkoolit, prej thirrjes me thika të ndryshme kështu me radhë. Ne mendojmë që vetëm futja e lëndës fetare pra në përshkolla mund t'i evitojë të gjitha këto gjëra negative. Andaj nuk është vetëm e nevojshme, por është e domosdoshme futja e lëndës fetare në përshkolla, sepse me këtë do ta vërtetojë edhe shteti, por do ta vërtetojë edhe kjo shoqëri në të cilën ne po jetojmë dhe po frymojmë se do të ketë një përmirësim marramendës pra në edukimin e fëmijëve tonë.